Për herë të parë në Shqipëri, zbatohet identifikimi elektronik I zgjedhësve. Kjo pajisje do të jetë në çdo qendër votimi, duke lexuar letër njoftimin ose pasaportën tuaj. Nga leximi do të shfaqet qendra juaj e votimit, të dhënat tuaja si dhe foto. Pas verifikimit, nënshkrimi do të bëhet duke lënë shenjën e gishtit. Të dhënat tuaja ruhen sipas standardeve më të larta të sigurisë. Pas përfundimit të procesit zgjedhor, të dhënat do të azgjësohen. Kujdes! Pajisja verifikon tentativën e votimit të dyfish dhe dokumenton atë. Çdo shkelje dënohet sipas ligjit. Ushtroni të drejtën e votës. Zgjidh, voto, vendos.